Vetëm një rast i ri me COVID në 24 orët e fundit në Shqipëri nga 1960 testime të kryera. Në total, në raportin e saj, Ministria e Shëndetësisë thotë se nuk pati asnjë humbje jete nga SARS-CoV-2. Ne do të lidhemi me kolegun Erion Skëndaj, sepse në spitalin infektiv janë të shtruar dy pacientë, një prej cilëve ndodhet në terapi intensive. Lidhemi me Skëndajn. Erion, të përshëndes, shpresojmë të jemi afër ditës ku nuk do të shënohet asnjë rast me COVID në Shqipëri apo jo. Letë shpresojmë një sida që kjo ditë do të jetë shumë e afërt, par shifrat që raporton Ministria e Shëndetësisë në Shqipëri janë 87 të infektuar në total, që i bie një mesatare diku tek 3.2-3.3 personat infektuar për 100.000 banor, nëse marim si të mirë qënë popullësin që jeton gjdo ditë në Shqipëri që është 2.800.000 si pas censusit të 2011-ës. Pra, nëse i referohemi kësaj shifre të popullësis, atër i bie diku tek pak më shumë se 3 personat infektuar për 100.000 banor ka sot të infektuar me SARS-CoV-2 në vëndin tonë. Ndërkohë që në spitalin COVID-1, në spitalin e vetëm COVID, mësojmë se pas të pak të një jave, ka patur vetëm një shtrim më shumë se sa nga dita e djeshme. Që do thotë se aktualisht në këtë spital janë 3 persona të infektuar me SARS-CoV-2, njëri ka mbritur gjatë ditës e djeshme me ngarkesë pulmonare i dyshuar se është infektuar me SARS-CoV-2 dhe mbahet i shtruar në këtë spital. Pra kemi vetëm 3 pacientë, ndërkohë që kujtojmë se 2 pacientë ka patur në ditën e parë të pandemisë në datën 9 mars 2020, kur dhe u shënua pacienti 0, babe birë që u shtruan dhe startuan, le themi, në Shqipëri edhe epokën e pandemisë SARS-CoV-2. Por situata nuk përkon me masat anti-Covid, sepse aktualisht ne kemi një orë policore, e cila pengon lëvizjen e personave, qytetarve, automjeteve, drejt destinacioneve të ndryshme brënda teritorit shqiptar pas orës 23. Dhe madi ka dhe shumë penalitete që kemi mësuar edhe tek drejtuesit automjeteve mjafton me disa minuta pas orës 23 dhe penalizimet shkojnë deri në 6 muaj heqje patentës. Ndërkohë që ajo që po ndodh në Shqipëri nuk ka të krahasuar me ditën kur u vendos ora policore. Po i rikthejmë pa kujtesës edhe një apel ndoshta drejtuar qeverisë se ora policore u vendos në datën 11 nëntor 2020. Dhe bënte shumë sens atëherë, sepse kishte 507 raste të reja ditore, 11 vdekje në harkun e 24 orëve dhe 366 persona të shtruar në 3 spitalet COVID. Pra thuaj se të 3 spitalet ishin të mbyllur, të mbushur, edhe gati 2 spitalet kryesore ishin të mbyllur dhe nuk prisnin pacient. Pra aso kohë u vendos nga Komiteti Teknik dhe Qeveria që të vendose i kufizimi i orës policore për të gjithë drejtuesit automjeteve, qytetarët, lëvizja lirë, gjithçka mbyllej në orën 22. Sot, kur kemi një situatë krye këput të ngjashme me ditën e parë të pandemisë, kur kemi një imunizim, thuaj se si pas ekspertve në nivellet mbi 70%, që është dhe treguet drejt për drejt i rënjës e infektimeve, vijon të mbetet ora policore që pengon jo vetëm lëvizjen e lirë, po pengon edhe mbarvajtjen e turizmit në Shqipëri si halka më kryesore e zhvillimit ekonomisë për momentin që flasim, sepse jemi në sezon turistik. Madje dhe operatorët turistike kanë ngritur me forcë këtë duke kërkuar që të hiqet ora policore. Faleminderit Erion për informacionin që përcolla. Faleminderit juve. Ishim Erion